Mëro, dupo më nejme pas ka reaguar nda qëndrimeve të avokatit mbrojtës Miroslav Vujq dhe në disa media. Si pas partisë Grueskit, Vujq argumentit e ti duhet i paraqes para gjykatës. Është një urqë dhimi lësë dëmës për mes shpifjeve dhe manipulimeve të zhvillojnë politikë të pisë. Tani është në duar të gjykatës dhe vërtetat të dodarë në shesh. Se cili bartë përgjëci për qdo fjalë që thot në opinion apo vej për të kryer në pajtu e shmëri me kushtetutën e vendit. Gjithë manipulimet u vjen fundi ndërsa opinioni dha përgjigjen e ti se sa u beson këtyre gënjeshtrave dhe shpifjeve në zgjedhje që u mbajtën para një muaj, thonë në VMRO dëpëmëne.